është më se e sigur që se cila prej vajzave të pak të një herë ka menduar të ndryshoj diçka në pamjen e saj. E kësaj dileme jep zgjidhje estetistja Linda Nebiu. Me estetikën kam fillu prej vitit 2018, ka qenë puna jam e parë në vitin 2018 që e kam fillu si esteticiente. Po, të njëjtën kohë kam pas marrveshje 5 vjeçare me një klinik italiane që unë kam punu për ta, edhe nuk kam pas drejt me hap temën. Mas diplomimit e kam hap edhe klinikën temë. Kërkesa më e çuditshme është se për shembull tena në Kosovë lypet më bë diçka dhe më dallu që është bë diçka, e ku shkojmë jashtë vendit unë nuk po du më dallu shumë, po te për diçka pak. Edhe që kjo vrejat që këto i lypin dozën e pak, po më vrejt shumë, atja nuk ta cakton dozën, po të vetëm mos me më vrejt jashtë zakonisht shumë, mos me thy atë pjesën naturale që e kanë të vetën. Gjithmonë gjinia femrore është pak ma e komplikume edhe për që ata është pak punë e vështirë, po, kërkesat plëtsohen, nuk e di, nuk është që unë e kom shumë fështirë më marë me femra, unë jëmë rritë për femrave, na jena tri femra në shpe dhe veç babi, vlasë kam edhe normalisht jëmë rritë me dashurin e plot të femrave, nuk është që e kom pak të vështirë, faktikisht me femra jëmë merë qysh herët, se mamin e kom dizajneret modës, edhe e kom ditë atë punën e komplikume me femna, se non-stop femna e ka në milimetra, edhe punën e kom zgjedhë alo ma pak se me milimetra. Po, shpesh herë ndodhë që vinë me fotografi. Tash kemi si tajna, si dhurata dora, si Elvana gjata, plot herë. Po, pa i po vipat live nuk e din që është doken, se në fotografi ne i shojmë vipat papore, pa akne, pa asni defekt në fyrë, faktikisht edhe vipat i kanë defektet e veta që dikush i ka me të lindur, dikujt i kanë bo me moshën, krejtë të kanë moshat ma të shtyme, vinë me fotografi të shyretet, dhe unë po kom qatë me minë grit vetla, qështo se me mashtri i ftyren, qështo edhe ajo live nuk e ka qatë shumë qështrime, po nërmaj, pak është photoshopi, pak është grime që vendosim kur të jemi të shku dikon edhe vipat në stop kanë grim ma të rëndë në jetën e përditshme se që është të li puna e tyne. Faktikisht, është e vërtit që po ngjasojnë vipat shumë me zveti, po mënyra e injektimet në Kosovë, për shembull, trajnimet që janë bajt në Kosovë janë bajt për shembull në të njëjtën mënyrë të injektimet, edhe për çato tani vipat përngjojnë shumë me zveti. Mbushja e mozave, gjollanit e buzve, dhe më thonë, shkojnë njëna tjetërën të e po, edhe tani kanë ardhë me një pikë që jem bo shumicat në gjasushme me zvete. Lindës puna i është besuar edhe nga figurat publike, dërto Gjuliana Nura është klientja më e dashur e estetistës. Shumë është e letë, Gjuli është shumë figur e mirë publike edhe shumë person i thjeshtë, i letë, nuk kom pas në herën a i komplike me Gjulien. Prej ditës parë e kemi pas një farë lojë shëshnije në këtë aspekt, dhe pse Gjulli është te për e thjeshtë, në ekstram. Dhe me dhe në Gjulli e ka ato që linë diçka të mësute, diçka naturale dhe bukur, edhe gjithmonë Gjulli mbet e njëta. Naturale dhe bukur, edhe botoksin e bojna me dozat që unë ja preferoj, në mënyrën që unë e preferoj me injektu, jo si krejt, për shkak se se cila ftyrë e ka muskulaturë ndryshe, formën e ftyrës ndryshe, anatominë ndryshe, dhe për që ata jo çdo ftyrë injektohet njëjtë. Tash, mos më ngushtani, se përveç Gjulit ka dhe vipa atjerë që kam bu, po nuk është që i preferoj shumë me authy privatësinë, nëse ata nuk kanë doshtë me tregu që ka shumë detajesht kam bu. Së fundi e ka bo botoksin. Është shumë e rrezikshme për shembull në certifikimin tëm mbrapa, në këtë pjesë mbrapa e shënë se unë jam për 20 herë certifikuar, dhe më thonë, kom ndjek shumë trajnime në Kosovë, jashtë vendit, në Kosovë kom ndjek shumë pak, po jashtë vendit kom ndjek shumë, Itali, Gjermani, Zvicër, së mundi kom qenë në Zvicër në një trajnim. Është e rrezikshme për shkak që me një certifikat që është marë shumë thjesht, nuk është e lehtë me punu. Pa qenë profesionist shumë ndërcor, nuk është e lehtë me bo qëtë punë. Është punë shumë e vështirë, faktikisht, edhe pse me kryet në shtamë me një procedur 30-40 minushe maksimum, për shembull buzë ose diçka tjetër, po të do këtë, në shikim do këtë e lehtë, po për neve që e punojmë, për synin tonë është e vështirë, nuk është punë e lehtë. Edhe është rrezikshmëria është e lartë, se për shembull
buzë devijojnë, botopsi rshet. Nëse nuk i den rregullat, ajo normalisht neve na tani kur po vim te na profesionist shëndetësor, te na po shkakton një far frike më me i marr ata pacienta ndole edhe një herë derisa e shkrin çat fillar. Duhet më ja shkrim, e vendosin zero, ty të shkon tre fishe i çmimit të asaj të lirës. Se për shembull jo profesionistët shëndetësor zakonisht punojnë me çmime shumë të lira, edhe me fillera shumë të lirë, botoksa shumë të lirë që vinë në Kosovë. Për çata dhe çmime marrë, ma i lirë dhe popullë gjithmonë shkon të ma e lira. Si pas estetistes, Luana Vjolca është ndër figura që ka bërë ndërhyrje plastike më shumë se sa duhet, e ajo që ka nevoj për disa ndërhyrje të vogla është shkurte fejsa. Unë gjithmonë kom thonë Luana Vjolca, është shumë e bukur më po në televizion, po live ka dojë totalisht krejt prej naturalitit, ajo gjithmonë ka qenë e bukur, po kove të fundit është tepru, mullzat, edhe gjollonin e ka tepru, jashtë zakonisht shumë. Fëtyra ju ka bo shumë me sretë dhe mbollë aty kanë bo se mi jashtë i dy topa të vogël mrena. Shkur të fejza, vërtit është nuk e kom pa që ka diqka ndërhyrje. Në shta edhe ka, po ka ku që se kom pa kështot live, po në përmjet fotografive nuk është që kom vrejt diqka. Më kujtu në koncertin e fundit që e pat, nuk mu do që ka diqka. Kësha preferu për me pak botox që të njësën që to kërqen mirë. Maharet edhe sytë nuk i kanë ngrej. Tash, unë shëretin nuk e kom pa prej kër e kalon babja muzikën edhe nuk më ka ra më me pa shumë live. Thojnë që ka, thojnë që edhe nuk ka. Ka diqka pak, po tash njeri për na pëmbohëm edhe me krema e me gjana tjera, tash edhe pak fileri dhe pak botoksi, ka diqka pak. Po, ma merë menja që edhe mbahet me krema e me stane që e hidratojnë ftyrën, normalisht tash s'pëdi, po ma merë menja që ka diqka pak. Përveç vajzave së fundmi edhe djemt shprehen interes për t'ju nështruar ndërhyrjeve që Linda ofron. Po, për botox ka shumë interesem edhe të gjinja mashkullore. Ka interese, më ne punoj pak më pak me meshkoj, po se kom kërkis më të madhe prej femrave, po ka dhe kërkis edhe prej meshkojve, sidomos për botox, edhe ka njës me hitë trend të meshkojt dhe gjollajnë shumë, jashtë zakonisht. Nuk kom pas nëjë kërkis për mi bo boost, me thonë drejta, nuk është që kom pas i kërkis, po kom dëgju prej kolegive tjerë që e kanë pas si kërkis, po jo, unë se kom pas i kërkis. Për gjollajnë dhe për botox, po kom pas kërkisa. Kërkesat e klientëve të Lindës ndonjëherë janë edhe të çuditshme, por estetistja mundohet që asnjëherë të mos thyej naturalitetin e secilës vajzë. Ka ndodhur edhe për vijat e fytyrës dhe për vijat e trupit. Kërkesa më e çuditshme ka qenë unë e bëj edhe mbushjen e vitheve me filler, acetylauran, kështu që ka ndodhur një vajzë kërkuar, ka thonë ne po i du vitet si balkan pa leje. Edhe unë deri në qatë mas, madhore, nuk është që preferoj me bo asë njëherë, kështu që kom mbejt mos me ja bo, se diçka që është ekstreme, është e knaqme për 2-3 orë edhe ekstremin asë njëherë më nuk të knaqë. Në më thonë për që ata unë shkoj të e lypë naturalin edhe të bukurën, diçka që është e thjeshtë edhe e bukur gjithmonë që ndronë ma gjatë edhe që ndronë ma bukur. Gjensilin e kompoa dhe pas lindjes së djallit edhe nuk ka shansa trupi me u këthy në qatë gjendje muskulare të fort pas lindjes me njëherë. Dhe më thonë, asë një tropë nuk rikëthehet në gjendjen e më pashme me njëherë në pas lindjes. Unë e di më basë synit dhe se nuk është nuk kom punu me operacione plastike në për spitalet tjera. Më kara me po, trupi gjensiles barki është i heqën me liposuction, tash pa operim apo me operim nuk muj me po se live se kom po, po vithet janë të mbushur apo. Nuk janë të formësuara me filar. Përveç Lindës, edhe motra e saj Mervja ofron shërbime të shumta për estetikën e vajzave. Në qendrën e estetikës tonë ofrohet edhe shërbimi permanent make-upit, vetullat powder brows, mbjellja e qepekve, mbjellja e thonjëve me akryl dhe me tipsa. Gjithashtu e kena dhe laserin për heqjen e qimeve. Tashin ato e bu permanent make-upin në buzë,
permanent me kapi e bëhet edhe në zonat tjera të trupet, për mbulim të vertiligës, për ndaj shenj, në shenjt operacionin, mbulohet ma në permanent me kapit, po sët kena me bëhet të boost. Më thonë, fillimisht e bëjna pastrimin e buzë që i ka me makijaj, largimin e makijajit. Dallimi permanent me kapit, pe i grimit normale është që është i qëndrusha. Më thonë, nuk i ma nevojnë me lju boost për zdo ditë. Ma herët nuk i në konë shumë të informu, ta është i akanismu informu lidur me shërbimin, i akanismu rrit edhe kërkesa, edhe për bënd vetën që për letësën mirë mbajtjen edhe dukjen e mirë të ftyrës. Ta është do me thonë, bëhet konturimi i buzës prej jashtë, do me thonë, zona ka ka mu punu. Sherry Lips është mantë kuqe, po është kuqeja natyrale, atynve që i kanë buzë zakonisht vetë kuqe edhe është nudë. Dë me thonë, jenë dy nuancët që kërkohen mas shumëte. Edhe nuk të kufizojnë në ngrim. Dë me thonë, nuk është etiket e para gjykimi që ose kiti permanent make-up nuk të lejon me bo grim. Grimin nuk ta pengon kur gjo permanent make-up-e. Normalit i kesh 3-5 vjetë. Nuk ka nevoj për seancë të dytë lajnere. Lip blush-e ka nevoj për seancë të dytë, se është pak procedurë që është e dhemshme, në varët për pacientit sa mund me rezistu. Unë për vete i ku marrë në gjyrat të Tina Davies, jenë produkte amerikane, po edhe me qëto biotek, jenë do shumë e knoqën. Dhe me thonë dhe këto jenë produkte amerikane, kam përmbajtje ujore, dhe me thonë gjyrat e mira që jenë për permanent make-up, kam përmbajtje ujore. Nuk shfaqet ndryshimi tonit, nuk me ndru në gjyren. Për shumë i shpeshë për bua ditën e parë tatuja në gjyrë, qaj në gjyrë për kërkohet për klientit, në mas dy ave për ndrën tënë. Ajo dhe me thonë është problemit e ngjyra, nuk është kualitative, përmbajtja e ngjyres nuk është në regull. Gjithashtu edhe në tonët e likurës ndalojnë shumë për pacientit pacient, dhe dhe me thonë kjena 3-4 lojnë ngjyrave që duhet një apështat në tonit të klientit.